Juria në përbërje Fatil Hysa, i kushtrim Kolisi, Bisli Musa, i kushtrim Mameti, Zoga Qejta Qitaku. Falemderit shumë. E dit që nuk ka qenë punë e lehtë, por ka qenë punë profesionale dhe me përkushtim. Nuk po i përgëzoj laureatët, po njëherë po presim zyrtarisht Juria me në i vezu motivacionit edhe shpallin e sfinëve. Dhe i ka Friedrich Gjotoroku për qënë një ndjesit fejl dhe të fuqish me mbi kufirin e presht me disë andres dhe realitetit. Figura qëndrore e Friedrichut në obsesionin e ti për të figuruar, shëndrohet dhe një simbol të aspirata u pakapshme dhe dëshires të zjarë për të shkutur nga përfizimet e tokës dhe për të afruar ideale të plakë. Friedrichu një ndjekë si pashpresi andrave, shirë një figurët përqeshur dhe refuzuar nga tjive, përfshirë bashkëshortin e ti. Anma është një personaj që në shënë jetën e zakënshme të dhëtë kjesht, e cila kërkën përkushtim dhe i përgjësive familjare dhe materializimin e jetës. Mirë bëja ka humbë shdë një sitë gjallëris, duke u këtyre në një kujtes dëvafet që është të rembërën për zrikit dhe zëpres në tokë e të kujtesit për të tashme. Këtë në fund e kuptujmë që Anma është e vdekur, si një simbol i për humbje së gjitha lidhjeve që Friedrichu ka me realitetin. Në fund, Friedrichu realizon e ndrën e ti për figuruar, por në një mënyrë që e qënë drejt vdekjes. Ky akt i fundit i përpjekjes për të arritur pa mundur për mos pluturimit përfundon në një tragjedi që nënvizon kontrastin e fortë midis aspiratave të tij dhe realitetit shkatrur. Është drama Friedrich Gjotoroku, fitues Astrid Kaposhi, tash mund sistematik më në kësaj nëse Por jo, ministri, që do vitit dhe dhe nga titur. Por mu ka qenë befasi një material në lamë, jarë zëgunisht e mirë si vjetë, që edhe në drama tjerë. Dhe të ka drama që vërtit janë, se dim pëse kanë ardhë, kanë provu patin e kanë shkru, po ka tjera që kanë tema jarë zëgunisht mira, që ti mungon një procesit dytë për finalizimin e tyne, dhe unë e propozova që me njëherë dhe të të këti konkursim ju bashkan gjitë edhe një proces tjetër, që ato materiale cilat jeshtë ka një tematik, ka një qasje originale mrena, edhe mune për tyne më silë, mune finalizu disa dramat shumë të mira, që mune me pasënu repertorin e teatrit në tamë. Jo të më vetëm teatrit, po flasë kuptimin e gjonë teatrit Kosovës. Këto tri tekste vërtet kanë qenë nuk kemi pas fare dilema, distonojnë kuptimin kvalitativ nga tjerat, se kemi autor që nuk janë të pjekon këtë proces edhe jeton e zdisha për lëpë mën këtë konkursa dhe se zdisha për mirë që ka rrënda dhe pak, s'ka në ujma shumë tjetër, rrënda do të një anal pak. Po, ajo që ka këmë pa të hyjë lori, për të është me vlerë, është brezi i ri i dramaturgëve që po vjenë, dhe nëse këtyne nuk i për të rast, drama është pështirë mu zhvillu për mes lecimit sajë. Nëse nuk ka një politikë që i ofron mundësi i skenimit, me një proces, se të sot dhe Shakespeare, ku të skenuot, egzistën një dramaturg i shfaqës, ka të është një domës dëshmeni, që një tekst, një land dramatike mundet me sildh, me prunë situatë që a i me dhamon një produkt shumë të mirë skenik. Aktualisht është duke u hartu regulloria për regulloria re për qmimet vjetore në kulturë, në nëthesin e drejtoreshës kulturës, Jehonë në Shytit, dhe ekipit që po hartën, është shumë më rëndësi tash me në dhonë komente, sepse është bëni përvoje gjatë me ndarën e qmimeve. Edhe unë konsideroj që s'paku kështu është edhe përshtypja, një për veprime më të mira të kësaj ministrije ka qenë themelimi këtë në qmimeve. Natyrisht gjithmonë ka pasë edhe diskutime edhe polemika edhe pak nëci, po kjo ka kriju një tradit të mirë në këtë ministri. Por ato mendime që kanë qenë për me konsolidu këtë sistem, tash e kemi mundësin sepse ligji i ri i kulturës e ka ofru mundësin që të rishikohet edhe rregulloria për ndarjen e çmimeve, prandaj shumë shpejt, kur e kemi një draft, do të ndahet me të gjithë, dhe tash është momenti për me i korrigju gabimet eventuale, për me parapa ndoshta kategori të reja që s'kanë qenë të përfshime
sidomos te pjesa e performuesve, jo të gjithë janë përfshirë në këto çmime që ekzistojnë. E kemi një moment mirë me reflektuar dhe me sugjerime që na i dha profesori, por edhe me përvojën e gjithë juve, se qysh me i konsolidu sa më mirë këto çmime më tutje. Unë po juftoj njëherë me nda çmime, pastaj vazhdojmë edhe me fjallën e laureatëve. Atër po fillojmë me çmimin e tretë, pra çmimi i tretë, Zelus për hynor ditie. Çmimi i dytë për Siljet, Astrid Kabashi, Fridrik Flutoraku. Dhe çmimi i parë për dramën originale shqipe Katarina Jasip, Jeta me Ziraj, Kultimi familjes Müllere, në Unikistan. Urime i tonë. Fillimisht, para se mi e kalu fjallën njëherë jetonit, pastaj edhe Astritit dhe hynorit, për ndisë i obligim me shprejh një solidaritet institucional me jetonin, për shkak se kovët fundit ka qeni sfidum, për shkak të punës e ti, për arsyje përbesoj thjesht politike ose motivacionet të tjera, jo parimore, edhe për dramën të gjashtët kundër Turqis, edhe për The Handke Project nga nobelisti infamous i famshëm për në kuptimin negativ, Handke. Unë besoj që si institucione dhe si shoshni kemi për detyrë dhe për obligim, në siguru që liria kreative, krijimtaria artistike, me vazhdu pa u pengu edhe sahar që ka pengesa me qenë aty për me tregu mbështetjen, solidaritetin tonë me jeton, që jeton jemi me ty edhe me gjithë krijuesit që të bëjmë punën e tyne në mënyrën më të mirë të mundshme, edhe uroj që ti te kalim bashkarisht këto sfida që na dalin. Por parë urim edhe një herë për çmimin, fjala për ty. Jo, shkurt, veç me thonë që me falendru jurin, natyrisht, edhe me theksu që po të bërë milion të rëdhë për faktin që ky konkurs po vazhdon, edhe që e ka atë peshën e meritumë, sepse faktin që si vetë pas kemi pas 24 drama, dëshmon që krijuesit janë të interesumë dhe e shohin si një mundësi, si një kanal të mirë për me plasu dramat e tyre. Ajo që kam shqeson është fakti që kanë gjelë veç kjo datë, ky moment ku flitit për dramaturgjin Shqipe, gati si në ato festat fetare, për bajram, lidhë një shkojmë në për familje, i takojnë familjarës, po më ndej kalën gati vitje, nuk e kemi ato ndjenja që përpichme mi shpërfaqë për ato festat. Edhe në rastin e dramaturgjisë Shqipe flitët në këtë datë, edhe është mirë që flitët në këtë ceremoni të damjes të çmimeve, ndërkohë që kur e shohim pejsazhin e dramaturgjisë Shqipe gjatë një sezoni prej vjetë në këtë kohë dhe si vjetë, pak ka drama Shqipe që janë në skenu, teatrët, fatkesisht teatrët publike, edhe kur i në skenojnë, e kanë gati si punë detyrë, një loj obligimi që e në skenu një dramë Shqipe edhe e kalium rendin. Edhe kjo me dramën e Astridin, me nëjë që ka pas ko mjaftushme dhe si vjetë në këtë ditë kësha dasht me pas diskutimin për suksesin ose më suksesin e një skenimit e jo edhe një fjalim që jemi në proces, sepse e procesi vazhdimisht po zgjatët edhe drama Shqipe po mandej përmgjellet margjine edhe nuk po e merë vëmendjen e meritume. Unë mendoj që teatri në Kosovë ashtë dhëtë jetë i lidhën me dramën Shqipe, drama Shqipe ashtë themelë, është boshti i teatrit shqiptar, teatrit në Kosovë. Pra ndaj, vëmendja ka drama Shqipe në kuptën një teatrit zhvillum, në kuptën një teatrit cili i merë parasysh kërkesat, qëndrimet, vibrimet qëqnore, edhe politike, edhe sociali, dhe është e shnetshme për
Jo më veç për teatrin, si institucion, po për vetë shoqërinë e këtyre vëmendje ka drama shqipe, ka tema të cilat na preokupojnë. Faleminderit. Faleminderit jeta. Ne falenderojmë ministrisë që formuan gjallë këtë konkurs. Falenderoj gjithashtu edhe juris për këtë çmim. Është vit i dytë. Shpesh flasim për dramaturgjinë kombëtare. Unë nuk e kuptoj këtë punë. As shumë flasim për kujdes për mamë bani tekst kombëtar refuzoi, sidomos teatrët publike që i kemi. Nuk e di pse, nuk e di pse nuk kalon publikut me vlerësu. Unë e di, unë e di. Po shpresoj që tashmas në shtat edhe ministria pak duhet me punon këto politika edhe me u bashkëzume, taku në shta ma shumë me teatrot publike edhe me njerës të dhes edhe me diskutu këtë të nëse përbyshe nuk fa kuptim, ne po shkojmë edhe ku kongresin ato, kongresin sirpa ato, nëse në të laptop të ato në adresa. Po gjithë sëse e falenderoj prap ministrin që formuan gjallë këtë konkurs. Po besoj është mirë me përmbysole drejtu edhe teatrove publike, por edhe atë që kjo kërkon edhe politike, mirë po kërkon edhe publike, atë panvarun atë më slasim, fare. Po e mbyllin tu, ju falenderoj gjithve dhe po juftoj në foton tradicionale familjare të... Kalo, për dusht. A bëm një prodë gjenarali. E bëjnë.